emisionin Big Brother na bënën hur, na degenerun. Sa aty i ka dorë veç edhe një hekër mos sjell për aty edhe më voti na përshuan vetë që çka po bëhet aty. Që na më thon vi po aty vjen ata. A mendon që janë kon vipa, i kanë gjoftin ajo. Mos vipa kris rrugoça ishin. Nëse një familjari jot i kish me hyn aty që tash, ja? Kur se kisha pranuar familje mu. Kur hes familja tem si shortë aty. Më shumë të gjugjen s'po mu jeshë. Si ka hi aty, po folet e po hen aty. Po i kanë jonë në orë, s'ka pas vajza, Big Brother. Para kësone që më fol 5 vogët në masës. Ajo më fol 5 vogët në masë nuk hen aty hes. Apo na tregon çfarë mendimi ki për qeverinë aktuale dhe kush mendon që ka mi fitu zgjedhjet e ardhshme? Qeveria aktuale pe dim krejt, çdo sa ka mujt ka punu mirë, ka nuk e se mirë, po në të ardhmen unë mendoj që ajo parti që e mbyll emisionin Big Brother, që ajo parti ka me fitu edhe qasaj ka me dhon votat krejt se na bënën hur, na degenerun me fjallë banale, me sjellje. Apo i përcjellte? Unë nuk e përcjelli për fat mirë, i kom dy televizora, mirë po, kur po him Facebook a herë, po i shoh. Apo japin shembull keq për rinin? Shumë shembull keq si kjo s'ka ndodh, kur as që na më thonë vi po aty vjen ata. A mendon që janë kon vipa, i kanë gjoftin ajo? Mos vipa kris rrugoça ishin. Kris rrugoça, krejt degenerum. Asnjë ka pas do tjera ma përpara. Vipi do të më dhonë edhe ata do të më dhonë shembujt mirë, më dhonë nej këshill të mirë për rinin, me bua i gara, ajo lojë është, në tonë e dim që është lojë, loja në atë nivel, banalitetit edhe në atë nivel, po, unë e gjithë thëmë, ai po thot shtëpia më e famshme e Kosovës, unë e thëmë shtëpia më e famshme publike e Kosovës së nëse një familjari jot i kish me hyn aty që tash, ja? Kur se kisha pranuar familje mu. Kur hes familja tem si shortë aty. Kur hes tak. A mendon që vajzat edhe pak po inspirohen prej tyne edhe? Po është normal që çat shohin, inspirohen rinia. Unë nuk e shoqëj. Nipot e mi për shoqojnë, ka 5-16 ata inspirohen. Çka të shohin, mundohen më bo sikur ata. A të ka pëlqyer ndonjëherë në edicioni Big Brother? Kur heq. Asnjëherë s'e ke? Asnjëherë. E kum qyrë pari në konë shumë ma i mirë, ka pas pjesë arktuse, loje, jenë bo, sa që më kujtojët cëllë ka fitu. Edhe i dyti ka qenë dhe i dikun, mo krejt njerëz, mafiosha, degenerum, mos flasë mu për atë. Unë po thëmë edhe të vërtetë se e di që kanë me msho një pjesë shumë e madhe e popullatës se qashtu e dënë rinia të, qashtu po dojnë mu kanë me msho, po unë e kisha thonë me bu me orë një parti me mshel Big Brother e kisha thonë votën së të mënere. Cili o personazhi që heq nuk e dënë atë? Po i ke që me i përmen me emna po të gjitha, më shumë të gjugjen s'po mu jeshë edhe... Pse? Po si ka hi aty, po folet e po hen aty. Po i kanë jonë në orë, s'ka pas vajza në Big Brother. Para kësone që më fol 5 vogët në masës. Ajo më fol 5 vogët në masë nuk hen aty hes, se aty i ka dorë veç edhe një hekër mos sjell për aty edhe më voti na përshuan vetë që çka po bëhet aty. Nuk duhet me marrua shkolla, spitale, veç do me të pleqbe. Mos remarkes për të, no comment. Gratë s'po i dojnë. Problem me jetu me pleqe, kanë do obligime tjera. Atë mjerët nuk e din. Nuk e din rëndësinë e prinit. Ka t'ja bëjsh dikuj para dreke, dikush të ba mas dreke. Ta shkrejt shkollume edhe tranume. Me që plakun të më pleqbe, sikur me që në burg. Çfarë mendimi ki për këta djemë që po i qojnë prindë e tyne në dëm të pleqe? Këta, mos remarkes për të, no comment. Kanë orë dhe ata në këtë ditë, sigur. Edhe pse pëjqojnë atje? Se pëjqojnë se për gratë s'pëjdojnë. Pse po thu që gratë? Gratë s'pëjdojnë mo, pëjdojnë pas për vaccine vetë, edhe normalot është me është s'këza problem me jetu me pleqe, kanë do obligime tjera, do smuja tjera, është pëjdojnë vetë. Atë mjerët nuk e din rëndësinë e prinit.
s'ka të prini me këqyri. Edhe ata vinë ditë tona edhe përjetojnë, qka t'ja bëjsh dikuj para dreke, dikush të bëma dreke, kërkujna nuk i jetë për këtë zje. Kretë kemi milo borcët e nej edhe kënej. E nëse gruaja jote ta kish kërku ty që mos me u kujdes për prenteja, e kishe ngu? Aj, zotin në rujtë, kujdesu mu ma mirë se une për ta. Edhe i ka këqyrë mami, pa jo ko ka kalu tash. Pa jo ko, nuk o, tash krejtë shkollume edhe tranume. A mendon që reja jote ka me u kujdes për ty? Une kom rrenë shpe, për momentin më mirë, po kujteset mirë, ka dhe thmi, ka levërdhipe me edhe se me pensione me krejtë që ato i hargjojmë, jetojmë bashkallak, mirë jetojmë, nuk kemë probleme, mirë, po generatat që vinë trejat, ma trejat nuk ka mo, vetëm domi, nuk duhet me marrua shkolla, spitale, veç do me të plesbe. Po thu që dhe najdet veç... Ja, generata jam e fundit e. E fundit është, mo vetëm do me të plesbe me marru dhe me që unë universiteti dhe mora hatume. Çfarë këshilla ju kishte rinis mos mi qu prendën pleqve? Urna? Qa ju kishe thonë rinis mos mi qu prendën pleqve? Që ta duhet me ditë vetë. Ti ki prend për sakrifice kanë bo ata, për mundime e kanë bo, dhe e kanë rritë, e kanë shkollu, e kanë nësitash me orë të kohë me që unë do më plesbe. Ajo me që plakun do më plesbe, sikur me që unë në burgë. Sikur në burg, mirë po, nuk po kanë, po edhe djemët s'po kanë faj se kanë presionin për jonën e tjera. E ty nëse djo lyt kështu, qa kisha thonë? Urna? Nëse djo lyt kështu në pleqve, qa kisha thonë? Qësha pas që me thonë kërgjëj, duke mu pajtu mirë, për nuk o mirë ajo. Kur s'ki qka bën, do të mu pajtu e. Po që që më kanë ndodhë mu, ajo dhe besoj që generata jam edhe ju këmë thonë edhe të tjerve, generata jam është e fundit, që 70 vjetë i bëjtash, ata baba ki jeqojnë të më pleqë dhe thmijet. Faleminderit shumë për ideja, naturojmë çdo të mirë. Të shtëpia e merrna me bujqësi. Të kallëzu drejtën kemi ka humbur 3 banesa i kom marrë. 3 banesa i kom lënë në Fushë Kosovë. I maj vjetat i marrë shes, pja shaharin, i marrë 8 supa, ka 2.000 euro. 16.000 euro, të 16.000, 30.000 euro për 2 vjetë për blenin banesë gati. A ishe do jashtë Kosovës nëse të Jo, se në shëjë se këtu ka për vetimet mo. Tash i kom marrën 2.400 euro, i kom marrë për një unit. Për i bika, do ma 3 rroga faktikal më për mbi. A ka ndryshu apo është njëjtë si që ka qendi? Shë zëti, me këta farë telefona ka ndryshu, me të tërsane. E më kohën e ju si ka qenë? Kena lujt në atëhere. A ka qenë ma mirë se sa? Ja, ta është ma mirë si për para, për shkojnë zinja, mos atëhera në rryshe e konë. U duke me shku 8 kilometra, me jetë s'konë me shku e, tash kjerën shpish kanë ka dush. Tash nuk i mungon kur gjojnë? Ja, s'farë kur qysh. E nëse krasën me respekt? Pa i që edhe për para të dikush ka pas respekt, dikush s'ka pas heq. Që e që koj familjes mirë ka pas respekt. Ai që zëkon apet edhe tash. Njëjtë është edhe tash? Njëjtë. Nëse është një person që s'ka respekt, kën e fajson? A i fajson prindin, shkollën, apo... Vallaj, jo, prindit edhe vetë. Gjenet i ka që asisuj. Së mund është me hafe me fësuaj, së prindin asë kërkan. Gjenet, një pas prindit mira, u shkollë dhe djallit. Mësë jo pas, mirë, badi hava, së mund është. E pse thonë shumica e njerëzve që nuk i kanë gjo familjes vetë, nuk e dim ku i kanë gjo? Se di atë më borët për nonës. Cila i shkon këshilla jote që e këshia përimin? Kur gjëvëllaj me kopë me mësu ma mirë, më shkolluë, më sa i përket shkollimit sot? A është një që ka qenë dikur? Po ma mirë është tash, se tash me ledzu e krejti ka në rysha, atëhere u ka problem shumë. Atëhere duke me konë rinia me punu e punë bujqësis, me dalë me kapë me mësu e krejt atë dhe më honë tash u ma në ryshe, tash bujqësin veç në i fermeri malë. Se ja, unë për veti që unë e më punë, një më kek, edhe i maj vjetat i marrë ryshes, pja shaharin, i marrë 8 supa, ka 2.000 euro, 16.000 euro. 16.000. Dhe më thonë punon në kek? Punon në kek edhe kështu të shtëpia merrna me bujqësi. Me bujqësi. Po si të vi punoj. Kur ti donë cilën e donë ma shumë, bujqësin apo punën që e Pa banë? dyjat ma mirë kjo punë e shtetit është. Normalisht. Se kjo mi ka lo krasë, se kjo më të kallëzu drejtën kemi ka mu 3 banesa i kom marrë. 3 banesa i kom linë në Fushë Kosovë, pe kekit. Pe kekit, dhe më honë edhe pe i kësojna ja kom një muë, A dhe i më honë. knoqën me pagesën që e jep? Po, më në qështë, ja. Shumë i knoqën. Ska ma mirë, më qështë me honë.
të 16.000, 30.000 për 2 vjetë për blenin banesë gati. A ishte do jashtë Kosovës nëse të kishja mundësia? Ja, marrë me pas dashur para. Korresje ty veç shpesh. Jo se se këtu ka për vitimet më, që përpara që një 3-4 vjet bujësia është shumë mirë. Përpara ka shumë e dëpt. Se ku mojtë përpara, lëp e sen, e shishta 800 euro. Tash ato tash i marrën 2.400 euro i marrë për një unit. Në më honë domos çfarë fitimi i madh. Çfarë fitimi i madh. Që janë bigjuze që shkojnë për kafe ty s'del ty bendalin kur, po. Me koni vetëdijshëm një që do me ecë përpara me bë pasoni që s'don. A do më trashëguat të fëmijëve këtë? Vallahi që janë që don për mush me gjetë në nuse po në fshat po na morën. Është vërtet që. Po nëse se i kompanisë i kam shumë me qera, plus edhe atë. I kam shumë me qera, ma. Po i kam shumë njëri kam shumë 250, dyja ka 200 euro. Në më honë 650, për çdo 4 vjet, mi pos 4 banisa, çdo 4 vjet vjen me bleni banis, veç pe banisave, me qera. Ma llogarik i pas me il shumë me qera ose sa me i mbajt për vetë? Vallahi se po kam fitim punën e kam shumë nga 2 kilometra, kek aty ku punoj. Do të tani që atje i kam shuar ato me qera, do më ha parë që aty pe bika, do më 3 rroga faktikisht më kumbi. Do me thonë punë ti pas ke perfekt. Vallahi qure i kom ditë me menaxhu, se mos me pas ditë, me pas hongër parë si me pas shkuën, i kam edhe gjinën në për punë atë. Se njerëzve nuk është që po din shumë me i menaxhu. Po edhe i kam edhe në punën tonë, penzia dhe s'kan mujtë me marr banesa as kurgjes. S'o mujtë me mbledhëshin qysh për menaxhon. Tash me menaxhoj, po ja po më the këtë më parë, një hap që tash vallahi si punë si. A ke keq për shembull për familje, a keni hungër që thonë? Vallahi me mujt me kursy diçka për jetë. Ja, se na përpara me bujësi këtë kena pas, me 6 vjet më tash nuk të mojmë lëp, ama përpara që të kena pas në djathet tonë me lekë se voja krejt kena pas. Me që me blevish do që si do shamponë. E mahershme me tash, cila punë? Po gjithmonë ka pas për fitim me tash shumë ka. Shumë ka. Tash po të kallëzoj tash e kam shik 800 euro përpara që të mzat, tash për 2400 euro, domethënë që çfarë krahasimi i madh. Shumë krahasim i madh. Apo keni punë tash me bujqësi, apo ki punë mjaftueshme? Po marr se do shkolla që do monive na ka marrë tokën krejt keki. Po dale kositi që të se u mëjtë batalës për dojnë me punu, heq këtë janë iknë për qytete. Apo ki ndim për familjes, apo e ki mona i punë? Jo, valla, fikojt veç fikat dhe në vetë. Vetë? Po ja kom bo ujtë atë, kur të qohet të penujnë, sa pa qohen kur të janë të rëmpar, qohen a i qes me hangër, ta gjithë krejt për mëshin të në telefonit, është i këshyri krejt. Këtë i menagjej. Me qefe bën punë. Pa, i mës me pas vullneti. Normalisht. Sa ba si qohen në 4 satë më dërgjumi. Në 4 mëngjes? Po në 4 mëngjes që ha bëk, shkoj pa shtrej, ju qes me hangër, shkoj në punë. A ka pasur se këto nëjherë jo mblodh që ta është ja, ma çfarë vullnet, ja, di qysh është, sikur njëri kur të shohet tash me ecë, që rrin gjithmonë veç rrin pasiv, domthonë edhe veç në banesë veç rrin, ose në shtëpi veç rrin, ai priton edhe me ecë. A si t'ja nis për shembull me ecë, na thonë anënaj, televizin nis me marti me sport e sene, ti veç ki ma shumë kondiksion. Qashtë. Ja, si të rrin pasiv tani që o më dham shpina, o më dham borki, o më dham në kryt, o më dham Rëtuan ku vazhdimisht. Ja, s'ki këtë hava. Na du me dal pak që jashtë sa i teme, veç për me të vetë, a është e vërtet që Baxhanaku duhet si vllau? Nuk i di si kom provu, si ty bendisha gjo si vllau nuk mundet me të bo kërkosh e çfarë Baxhanaku. Ato janë rrana që thojnë se kom e di se ti pasunin ki me da me vllau në thonë, me Baxhanaku kur gjë, me ta morë grumë, si tërsen kur gjë. Faleminderit shumë se ndove kohë neve. Tutna, fejt madhët Allah që prëndve, a ju ku ndalë hakë, ata me ma bo Allah, më është që vim hingjëna me ta, se me kur nuk mundën të mund me ju dalë hakë të tine. Sa t'jem gjallë, ku shiko, i lume a i shiko, vetëm me lutë e Allahin që atine mos që ku më bo keq me ma falë atë gabim. Mirë po me ta këthimet keq, edhe mu pendu që e ke bo qatë sen. Po i ka rastë shumë, po mu s'pendoh me kur. Cili u kona i rast që ta kanë këthimet keq? Faj, vallahi, tash s'pëm kujtohet për mirë, po shumë me njërë ku më bo mire, ma kanë këthimet keq, edhe së të këthimet keq. Cila u konë mas keqti që të ka orë ty që i ke bo mirë, edhe ta ka këthim një shumë të keq, edhe ti e pendu që e ke bo. Në i rast? Po, s'pëm kujtohet është për momentin, po unë një jetë gjatë, shofër 70 vjetë, ku më kaluhe për shumë mire, qia, ju kom bo mire, ma kanë këthimet keqe, ju kom bo keqe, ma kanë këthimet mire, që të shka njëtë. A kanë do të mi bo keq në i kuj edhe më? Po normal, se jem pak temperament nuk i dëvërej për të këtu, se në, po mirë kom kaluhe, kërku i borë sikë. A i ke kërku falja aty në që ju ke bo keq? Unë pëndohna veç tutna,
fejt mallit Allah që prëndve, a ju ku ndalë hakut. Që ata me ma bo Allah, më që vim hingjina me ta, se me këta njerës tas, që me nëj bile për të. E për prëndve tjetër, A mendon që ju këtë dollë hakë është mjaftuar? mendoj edhe ju ku ndalë që mu, i po kur nuk mundën të amon me ju dalë hakut atine. Sa t'jem gjallë, kush i ka, i lume a i që ka, kush si ka, i kujten ato senet, kanë rreziku shumë për mua dhe unë e kom rreziku shumë për ta, edhe vetëm me lutë Allahin që atine mos që kom bo keq me ma falja të gabim, se unë ja falja atine gjithmonë, mirë po, tjetër ku ishtë është më rëndësi këtu, tjetër kush i shënën ato edhe kemi dhënë përgjithësi parat mallit Allahi, aja din mas miri për të. Ka ndryshuar totalisht. Nëse e krahason sot, a është për mirë apo për keq? Shumë më keq se që ka qenë. Në kohën e juaj pse ka qenë respekti më i madh? Çka ka Shumë ka qenë respekti më i madh. Ta marrin vetëm mësuesin për shembull, çfarë respekti ka pas, e sot një kërkosh. Sot a ka pas rast që turprohen kur e shohin mësuesin në rrugë? A ka pas rast që për shembull kur e keni pa në rrugë mësuesin e tutë dhe me i fol se u kon respekti shumë i madh atë kohë? Ne u thonim atëherë për mal. Thashëm që të dikun është mësuesim shefën. Nuk gëzëshëm me dalat në rrugë. E sot është interesant, krejt ndrysh është. E çka ka ndryshuar sot? Kush mendon që është fajtori i këtij ndryshimi? Po koha bën vetën, njerëzit. Normalisht. A mendon që pak edhe prindi Po dhe prindi edhe fëmija edhe gjithkon ka luj puna. Normalisht. Cila ishte këshilla jote që e kështeja për rinin sot? Për rini kisha një këshill vetëm me lexu, me mësue, hiqnu prej telefonave, hiqnu prej gjanave që nuk janë tonat, ato s'janë tonat. Apo e ke që përdorin telefonin? Se telefoni nëse e përdor për mirë, ka shumë gjana të mira. Sigurisht. Fëmija shatroha me telefon. A fajtor prindin këtë rast? Nuk është fajtor prindi, se koha e ka bot vetën. Ka t'i thua për shembull, ka të këshillon, ka ai pa vazhdon me të vetën. Pa vazhdon me të vetën. A të ka rastis me po tash në kohën sot një fëmijë që nuk përdor telefon, merret me libra? Shumë pak. A kina ai një me specifiku për shembull një pyet ose na i kush që Po kam një për mbesha e plot, gati krejt me telefona në dorë. Krejt me telefon? Po më duket i vetë njëri në Kosovë si s'kam telefon. Nuk i telefona? Hiç fare. A thu du me bo? Hiç kurs, as që shkon mendja me thonë ta kisha një telefon. Kur i shoh fëmijën e krejt veç para telefona. Po e qysh merresh vesh me familje? Ku e Po kur takohena merrna vesh me ta. Po si në kohën e mëhershme? Po në distancë, këta po flasin me Amerikën, kemi në Amerikë, në Irlandë, në Belgjike, ka mas njëtë. Apo thojnë fëmija, bab, dujna me ta bleni telefon, se s'po munen po u morë vesh. E Irlandë më ka pru nipi, edhe ja ku mund vajzët në të venë. Hisë që kom shtinë gjepë, tapë, ashtë që urna. Pe Irlandë më ka pru telefonin e ri. Nuk e di, nuk kom tërherë, dishka, hisë s'muj me i najtë telefonit. E me cilin prej nipave jema i lidhër? Cilin prej nipave e dërë ma shumë, mbesat apo? Po, të gjithë, i kom 5 nipa e 4 mesat, gjithë i duhe. Mashallah. Gjithë i duhe në shej, nuk muj me vequa me thonë. A ma shumë je gëzu kur je bo gjysha, kur je bo prind? Valla, kur i bo gjysh, shumë ma shumë. Ma shumë je gëzu, a? Atëherë prind se keme ditë bashkë. Normalisht, se u kon koha ma ndryshe, po e kuptaj. E sot fëmijën veç në dorë i mojnë, veç ne atëherë asë kemi mojnë në dorë, asë që kemi folë qasë. A ki diska me i thonë nipave tu? Veç punoni, mësoni, lezoni. Faleminderit shumë, nderuam